Mirëjemi rikthyer bashkë në këtë pjesë të tretë të emisionit, të cilin do ta ndajmë në dy lidhje në Skype me dy histori shumë të bukura dhe frymëzuese të shqiptarëve të suksesshëm që operojnë dhe zhvillojnë pasionet, talentet, profesionet e tyre jashtë Shqipërisë. Lidhja e parë që do të kemi në këtë moment është me një mjek shqiptar shumë të njohur në Turqi, quhet doktor Artan Dyrmishi dhe është stomatolog. Artan, përshëndetje, mirë se vini, kënaqësi që kam në studio nëpërmjet kësaj lidhje këtu në Skype. Si jeni fillimisht? Shumë mirë, ju si jeni? Mirë, faleminderit, dhe për ne mirë. Tani më trego pak me punën, me angazhimet, çdo gjë po shkon për mrekulli, mendoj. Në radhë parë, ju falenderoj shumë për ftesën. Është një kënaqësi për mua të marr pjesë në një program të tillë. Unë quhem doktor Artan, jam lindur e rritur në Shqipëri, në Lushnjë. Pas me pasionin tim që kisha për të studiuar për stomatologji, vendosa të vijë në Istanbul në vitin 2007. Erdha, studiova dhe kam pothuajse 14 vjet që jam në Istanbul dhe vazhdoj profesionin tim në klinikë time private. Prej 14 vitesh, ë? 14 vite dhe janë shumë kur e mendoj. Megjithatë, për ta njohur edhe më tepër publikun me profilin tënd, me gjithë angazhimet e tua dhe mënyrën se si ke operuar për të qenë këtu ku je sot, ndjekim më një herë insertin që kemi përgatitur për ty edhe kthejmë për të vijuar më tej. Artan Dyrmishi është stomatologu i njohur dhe i suksesshëm shqiptar, i cili prej disa vitesh është i njohur në Turqi, aty ku ai punon dhe kontribon. Artani lindi në vitin 1989 në qytetin e Lushnjës. Pasi mbaroi arsimin 8 vjeçar në vend lindje, ai u zhvendos në Tiranë për të vijuar shkollën e mesme e më pas përfundoi studimet e larta për stomatologji në Ankaraj. Diplomuar për kirurgji orale, ai jeton prej 15 vitesh në Stamboll. Tashmë Artani është një shqiptar i suksesshëm në zemër të Stambollit. Fillimisht ai bëri specializimin e më pas hapi klinikën e tij. Aktualisht ka 9 vite që punon në fushën e stomatologjisë. Pacientët e tij vijnë nga e gjithë Europa, si Gjermania, Zvicra, Anglia, Suedia, Holanda dhe patjetër Shqipëria. Njerëz të ndryshëm të famshëm të botës së artit dhe jo vetëm janë pikërisht pacientët e tij. Dhe këtu përmendim moderatorja dhe aktoria Almeida Abazi, së bashku me bashortin e saj, aktoria Mervet Ciragan, futbolisti i Galatasarayt Umit Asik, si dhe shumë personalitete të tjera. Pavarësisht se fizikisht ndodhet në Stamboll, Arteni mendjen dhe zemrën e ka tek vendlindja dhe pritet që në të ardhmen të investojë pikërisht edhe në Shqipëri, por më tepër ai do të ndalet vetë në studio. Tani, ne do t'a vendosim fokusin pikrisht e kjo histori suksesi e juaja, doktor, kështu që unë do doja që të ndaleshim pak edhe tek fakti që keni marrë shpeshherë vëmendjen edhe të disa revistave të njohura të Turqisë, duke ju cilësuar si një histori shumë e bukur dhe shumë e mirë frymëzimi dhe suksesi dhe për të tjerët. Më tregoni pak, si janë njohur edhe media turke me historinë tuaj? Faktikisht qenia ime në Istanbul dhe klinika ime është një nga zonat më të mira të Turqisë, e cila quhet Nishantashi, është një nga zonat më të mira për estetik, për stomatologji edhe për çdo gjë në lidhje me shëndetin. Prandaj ne kemi shumë pjesëmarrje të shumë VIP-ave turk, telenovelash, ja futbollista. Okej, duket se keni marrë vëmendjen mbase edhe prej prezencës së disa emrave të njohur në Turqi, thon kjo, po përpara se sa të shkojmë këtu, do doja të më tregoni pak më shumë, doktor, si kanë qenë, le të themi kështu, disa prej hapave më të rëndësishëm për t'ju çuar pikrisht në fazën që jeni momentalisht me klinikën që keni e më pas do të më tregoni për të gjithë punën që keni bërë edhe me emrat e njohur për të cilët në fakt gjithmonë ka shumë kuriozitet. Që them të drejtën, një nga çështjet e suksesit është pasioni im që kam për punës dhe plus që punoj shumë. Në fillim, sa po erdha në Istanbul, 2-3 vite e para mund të kem punuar rreth 20 orë çdo ditë. 20 orë çdo ditë? Po, domethënë. Kam punuar tërë kohës duke bërë operacione, unë ju e dini dhe që jam kirurg oral, edhe prandaj, kjo është një nga suksesi im kryesor, domethënë. Kam punuar shumë edhe pasioni që kam për punën. Vullneti edhe puna e madhe me sa duket është çelësi i suksesit. Pse zgjodhët pikrisht stomatologjinë? Çfarë ju çoi drejt këtij profesioni?
ka qenë pasioni im, nuk e di pse, faktikisht, por dëshira për të qenë mjek dhe dëshira për të qenë i pavarur. Mbase ka qenë dy nga arsyet më kryesore se edhe kisha dëshirë që të shëroja njerëzit, plus kisha dëshirë të kisha biznesin tim privat. Prandaj kjo ishte dëshira më kryesore që unë vendosa të zgjidhja stomatologjinë. A ju ka ndihmuar Turqia, terreni atje, mbase disiplina e punës edhe gjithçka tjetër për të arritur këtu ku jeni? Faktikisht, ju them të drejtën, që në moment që kam ardhur në Turqi deri tani, jam ndjesë në shpinë time, se Turqit kanë një afërmësi shumë të madhe për shqiptarët. Biles ata thonë, shumicën e kohës, kur i thua që je shqiptar, të gjithë thonë që unë kam të ardhur ti shqiptar, ose na konsiderojnë si vëllezër. Prandaj Turqia për mua ka qenë shumë e lehtë për të ecur para, thjesht doja thjesht punoja sa më shumë të kisha mundësi në mënyrë që të arrija ato që doja. Atëherë, keni punuar shumë, më përmendët shumë orë në ditë, shumë vullnet, shumë përkushtim dhe tani më keni klinikën tuaj. Po, tani kam. Si kanë qenë fillimet kur moret vendimin për të hapur diçka tërësisht? Para 4 vitesh, masi mbaroi specializimin, vendosa që të hapa klinikën time edhe vendosa të hapa në zonën e Mir Stambollit. Ka qenë një nga hapat më të suksesshëm. Tani jemi një ekip shumë i madh. Biles këto kohët e fundit ka vendosur që të hap edhe një klinik shumë më të madhe, të bëj unë dua që doktor Ateni në Stambol mos tjetë vetëm si stomatolog, po tjetë si një ur, lise e shëndetit me disë gjithë qiptarën, gjithë botën dhe shëndetit në Turqi. Perfekt, sa staf numroni momentalisht? Momentalisht, jemi totalisht 12 veta, por të ardhme shumë të afrët, kam kryuar dhe një kompani tjetër, kam ndërmend që të jemi dhe rreth 50 veta. Oh, do të zgjerohet shumë atëherë. Okej, vëmendjen po më thoje nga media turke e keni marrë edhe nga vizitat që keni patur me personazh të njohur në Turqi, më përmendni disa prej tyre. Disa prej tyre janë edhe që është edhe aktore edhe shqiptare edhe jeton në Turqi, është Almeda Abazi. Almeda jon, po. Së bashku me bashortin e saj. Bashortin e saj, Kenan Sipaj, është një basketbollist turk me origjinë kosovare. Ka dhe shumë aktor të tjerë, filma është turk, por për shkak të privatësisë zdua të përmend, se janë qik privat. Po si është të punosh me personazhe të njohur? Fillimisht, shumë kënaqësi në radhë parë. Në fillim, normale që duhet bësh gjenë punën më të durë, më të saktë, se ata janë tërkohë përballë kamerave, por dashuria edhe më për punën edhe unë jam i gatshëm që çdo pacient që vjen te ulët të koltukut im asnjëherë mos ngjelet i pakënaqur. Prandaj në fillim ishte çik stresuese, por pastaj me kalimin e kohës edhe unë fillova u mentova dhe tani jam shumë rahat. Me Almedën si ishte për shembull, se përpos faktit historive tuaja shumë të bukura frymëzime në të dyja drejtimet, ju lidhet edhe fakti që ju kemi nga Shqipëria. Almeda, me thënë drejtë, është një nga pacientët shumë më të mira që unë mund të ketë pamë mundësi që të shikoj. Në radhë parë është shumë trime, sigurisht. Është trime. Nuk ka frikë fare, do më thënë. Pasaj është shumë e sjellshme, do më zdoj që është perfekte. Është perfekte me Almedën. Si kanë qenë reagimet e tua kur moret edhe vëmendjen nga mediat në Turqi? Me thënë drejtën, është shumë kënaqësi. Biles, këto kohët e fundit kam pas shumë intervista. Realisht, me televizionin shqiptare nuk është se, prandaj edhe po momentalisht nuk është se jam shumë i rrjeshëm në Shqipen, se flas tërkohës turqisht edhe anglisht, por edhe për mua do jetë shumë kënaqësi dhe dua që të ardhmë shumë të afërt, të vi edhe në Shqipëri të kem disa intervista në televizionet më të njohura shqiptare. Pa tjetër, kurdo që t'ju kemi në Shqipëri, do t'ju mirëpresim edhe në studio, jo vetëm kështu në përmjet lidhjeve në Skype për të reguar më shumë për... Ja, shtetit, do më gjithmonë në kemi atë, do më të dëshirën për të qenë në Shqipëri, për të qenë prezent në Shqipëri, është dëshira e më mëdheut. Pa tjetër, ka ditë shka që ju thret gjithmonë këtu. Doktora, e keni mënduar në njerë për të investuar edhe në Shqipëri, apo tani e keni të vendosur që jeta edhe puna juaj do të vijojë në Turqi? E kam menduar jo njëherë, po disa herë, shpeshherë kam ardhur në Shqipëri, kam pas dhe ide për të investuar në Shqipëri, por nuk e di diçka më lidh këtu, edhe momentalisht, kjo është një nga shkak kryesor që unë duhet të hapë edhe klinikën tjetër, që të ndjen sa më afër Shqipërisë. E kam menduar, por momentalisht nuk është se kam bërë investim, por në një të ardhmë shumë të afërt, do sinqerisht do vit dhe do investoj shumë në Shqipëri. Çfarë të sjell më shpesh në Shqipëri? Familja, momentalisht kam familjen,
edhe vi shumë shpesh në Shqipëri, të paktën 2 ose 3 herë në vit vi në Shqipëri. Por sa herë që vi, ndihem shumë mirë në Tiranë, edhe Shqipërinë është vendi im, domethënë, edhe shpesh do vi, kam dëshirë të vi shumë më shumë. Mbase është pak e vështirë për të ma kthyer këtë si përgjigje, nëse vazhdojmë edhe qëndrojmë tek personazhet e njohura, është ndonjëri prej tyre që ka qenë shumë më i vështirë për ty për të punuar edhe për të arritur rezultatet e dëshiruara? Jo, zbesoj, jo, as pak. Nuk ka personazhe të njohur të vështirë. Le të themi që po e besojmë. Në gjithë, më thuaj. Për mua është shumë e rëndësishme që çdo njeri që ul tek ai koltuk të ngjitet i kënaqur. Prandaj unë jam i gatshëm të punoj 24 orë që ai person që ulet aty të jetë i lumtur me rezultatin. Prandaj për mua gjë më e bukur është vështirësia e zatin. Cila është një ndërhyrjet më të vështira që keni bërë në gjithë këto vite në punën tuaj? Unë, siç e dini, jam kirurg stomatolog. Edhe pjesë 60% e punës time është me kirurgji. Ndërhyrjet e vështira që unë momentalisht bëj janë vendosja e implanteve në gjithë gojën, të cilat ne në të njëjtën kohë për një afat kohor prej 3-4 orësh, unë jam i gatshëm të heq gjitha dhëmbët, të vendos 12 ose 16 implante të një pacient. Po këto në përgjithësi, nga që pacientët kanë shumë frikë, ne i bëjmë gjithmonë këto i bëjmë operacion në spitale në rastet që pacientët fligjum. Kështu që pacientët nuk ndjen asnjë gjë. Cilat janë disa nga gabimet më të mëdha që bëjmë ne në mënyrën se si mundohemi, le të themi kështu, të kujdesemi për shëndetin tonë oral? Gabime, le mos themi gabime, por gjë më kryesore, do të them, është se s'bën përdorja e peut dentar. Nuk duhet të përdoret? Po, duhet të përdoret. Duhet të përdoret. Po, shumicën e pacientave këtë e neglizhojnë. Për shkak të neglizhimit, edhe gjëja më kryesore është që duhet se s'bën një në 6 muaj të kontrollojmë mishat e dhëmit dhe të kontrollojmë dhëmat. Por neglizhenca, ju dini, domethënë, njerëzit stresi, neglizhenca, biles gjëja më kryesore është dhe frika që kanë pacientët për te ne. Frika është shumë gjë e tmerrshme, prandaj kanë shumë frikë, por mund të them shumë realisht që çitani tutje pacientët mos kanë frikë fare, se ne bëjmë çdo gjë që është e pamundur që ata mos ndejnë asnjë gjë. Ndërkaj që ju keni ndërtuar familjen tuaj? Po, unë jam i martuar, nusën e kam shqiptare, në momentin që erdhëm në Istanbul, ne erdhëm bashkë me atë, kam një gocë, e cila quhet Arja, është 4 vjeç e gjysë, po mundohem me shumë shpirtim që tërkohës t'ja mësoj shqipen, po arsisht që në një kalon të turqishtë, po jam i sigurt që edhe të flasë edhe shqipen edhe anglisht të fshishën në mënyrë perfekte. Shumë familje e bukur, sepse ne ndërkohë jemi duke parë disa foto që ju na keni dërguar, edhe shumë komplimente. Shumë faleminderit. Për mua suksesi nuk është vetëm profesional, për mua të qenë suksesshëm në jetë është të qenë suksesshëm nga gjitha anët. Prandaj për mua shumë e rëndësishme që të jem i kompletuar nga gjitha. Pa diskutim që po. Apo e menaxhon siç duhet, koha në familje, koha në punë, sepse mendoj që pozicioni edhe klinika edhe gjithçka tjetër ju merr shumë kohë, apo jo? Është çike vështirë, është shumë e vështirë. Shumicën e rasteve nuk mund të them që jam domun shumë perfekt në menaxhimin, se shumë e vështirë. Duhet të punosh shumë për të vazhduar suksesin në jetën. Por mundohem që ti balancoj të gjitha gjërat. Por, kjo është një nga gjërat me vështirë që unë të kam momentalisht hase. Po, me këshillat që duhet japim në veçanti të vegjëlve, duke marrë shkase edhe nga fëmijët e tu, si keni marrëdhënien me kujdesin që ato tregojnë për dhëmbët e tyre? Se është një sfidë që kjo gjë të kthehet në kulturë që në fëmijëri, apo jo? Unë kam fatin e mirë se motra ime, edhe motra ime është stomatologe, me atë punojmë bashkë, ajo është specialiste për fëmijë, është pediatrë. Edhe shumicën, do në raset me fëmi, deri në moshën 12 vjeç, merret motra ime, por nuk them që gjë më kryesore është edukimi për të larë dhëmbët 2 herë në ditë. Në qoftë se ne ata edukojmë në moshën më të vogël, pastaj shumë herë kollaj për çdo gjë. Për çdo gjë tjetër. Doktor, faleminderit shumë, ishte vërtet kënaqësi që ju kishim në këtë lidhje në Skype. Ju mirpresim kurdo herë që do të mund t'ju kemi në Shqipëri për t'ju patur në studio dhe për të folur mbas edhe shumë e gjërsisht për gjithë rrugtimin tuaj, edhe të gjitha sakrificat edhe punën e pandalshme që keni bërë për të qenë këtu ku jeni sot. Shumë faleminderit, ishte një kënaqësi, shumë faleminderit. Kënaqësi, ju urojmë punë të mbarë dhe më të mirat. Ne përshëndetemi këtu. Faleminderit, mirupafshim.